shiu godiste qytetin kur një grua gjeti një portofol të lagur në tokë, pa ditur se mbante emrin më të fuqishëm të qytetit. Brenda kishte mjaftueshëm para për t'i ndryshuar jetën, dhe identiteti i pronarit ishte një surprizë që i përshpejtoi rrahjet e zemrës. Por, duke vendosur ta kthente atë që gjeti, ajo nuk imagjinonte se po binte në një provë të ngritur nga një miliarder mosbesues. Ajo që fillon si një gjest ndershmërie shndërrohet në një lojë pushteti, besnikërie dhe një lufte të rrezikshme të padukshme mes së kaluarës dhe së ardhmes. Nëse kjo histori ju interesoj, mos harroni të abonoheni në kanalin ton dhe na thoni nga cili qytet po na ndiqni, duke vazhduar. Shiu binte imët dhe pa pushim mbi rrugët e Tiranës atë pasdite të enjteje. Duke e kthyer asfaltin në pasqyrë dhe duke lagur çdo që guxonte të ecte pa çadër. Mirela ecte me nxitim përgjatë bulevardit dëshmorët e kombit, me bluzën të ngjitur pas trupit dhe flokët e lagur të ngjitur në fytyrë. Nuk kishte para për autobusin, kështu që ecte 5 kilometrat që ndanin lagjen e Laprakës, ku jetonte me nënën e saj, deri në zonën e bllokut, ku kishte një intervistë pune të caktuar në një restorant të vogël. Ishte intervista e 13 në 3 javë, dhe shpresa kishte filluar të peshonte më shumë se lodhja. Në moshën 26 vjeçare, Mirela mbante mbi shpinë një histori që shumë e njihnin vetëm nga lajmet, papunësi, fatura të prapambetura, familje e sëmurë dhe ndjesia e vazhdueshme se ishte një hap larg prerjes së dritave. Nëna Tefta, nëna e saj, vuante nga diabeti dhe tensioni i lartë, dhe ilaçet konsumonin pothuajse gjithçka që mbetej nga ndihma sociale që merrnin. Qiraja e apartamentit të vogël në katin e 5 të një pallati pa ashensor ishte 3 muaj e prapambetur, dhe pronari i banesës tashmë e kishte lajmëruar se nuk do të priste më gjallë. Mirela nuk ishte nga ato që ankoheshin. U arrit duke dëgjuar nga Ema se ankesat nuk zgjidhin asgjë, se duhet të ngresh kokën dhe të vazhdosh përpara, dhe këtë kishte bërë gjatë gjithë jetës së saj. Mbaroi gjimnazin duke punuar si arktare në një supermarket, arriti të bënte një kurs teknik administrimi gjatë fundjavave dhe, për disa vite, pati një punë të qëndrueshme në një kompani të vogël kontabiliteti. Por kompania mbylli dyert në mes të krizës, dhe që atëherë Mirela jetonte me punë të përkohshme, shiste çokolata shtëpie para shkollave, pastronte shtëpi, bënte punë të përkohshme në evente. Asgjë që të zgjaste, asgjë që të paguante mjaftueshëm. Atë ditë, ndërsa shmangte pellgjet dhe mendonte se si do t'ia shpjegonte nënës së saj se ndoshta edhe kjo intervistë nuk do të shkonte mirë, Mirela gati u pengua në diçka që ishte rënë në mes të trotuarit. Ishte një portofol lëkure ngjyrë kafe, i qullur nga shiu, por dukshëm i shtrenjtë. Ajo shikoi përreth, sikur priste që dikush të kthehej me vrap për ta marrë, por rruga ishte bosh. Vetëm makina kalonin me shpejtësi, duke ngritur perde uji të ndotur. Me zemrën që i rrite fort, Mirela mori portofolin nga toka dhe kërkoi një vend të mbuluar për ta hapur. Hyri në strehën e një dyqani të mbyllur dhe, me duar që i dridheshin, hapi kopsën. Ajo që pa e la pa frym. Brenda kishte një sasi absurde parash në kartëmonedha 5.000 dhe 2.000 lekëshe, karta krediti të arta dhe të argjenta, dokumente dhe, në mes të gjithçkaje, një patent shoferi me foton e një burri me shprehje serioze dhe shikim depërtues. Emri i kërceu nga letra sikur të ishte shkruar me shkronja zjarri, Ardian Dervishi. Mirela e njihte këtë emër. Të gjithë në Tiranë e njihnin. Ardian Dervishi ishte pronari i një prej korporatave më të mëdha të vendit, Korporata Dervishi, e cila kontrollonte kompani teknologjie, ndërtimi dhe, kryesisht, një fondacion mjekësor që financonte kërkime të avancuara dhe mbante spitale në disa qytete. Ai shfaqej në revista, në programe televizive, gjithmonë i patëmet, gjithmonë i largët, gjithmonë i rrethuar nga roje sigurie dhe asistentë. Dhe portofoli i tij ishte aty, në duart e saj, i lagur dhe i rënd sikur mbante gjithë botën. Mirela mbylli sytë dhe ndjeu peshën e tundimit të zbriste mbi supet e saj si një mantel plumbi. Ato para do të paguanin qiran e prapambetur. Do të blinin ilaçet e nënës për muaj të tërë. Do t'i lejonin asaj një frymëmarrje, një moment paqeje, një shans për të rifilluar pa presionin mbytës të faturave të prapambetura. Askush nuk do ta dinte. Askush nuk e pa ta merrte portofolin. Ajo mund të ruante thjesht parat, ta hidhte portofolin në plehra dhe të vazhdonte përpara. Por, thellë në gjoks, diçka më e madhe fliste më fort. Ishte zëri i nënës, i përsëritur mijëra herë gjatë jetës. Ndershmëria nuk është ajo që bën kur të tjerët të shikojnë, por ajo që bën kur nuk të sheh askush.
Ishte zëri i babait, I cili ishte larguar prej kaq shumë vitesh, por që e kishte mësuar Mirelën të shite gjithmonë në pasqyrë pa turp për atë që shite të pasqyruar. Ishte zëri I ndërgjegjes së saj, që këmbëngultet I kujtonte se ajo nuk ishte ai lloj personi, se vjedhja nuk ishte zgjidhja, se digniteti vlente më shumë se çdo kartëmonedhë 5.000 lekëshe. Mirela futi portofolin në çantë, mori frym thellë dhe ndryshoi rrugë. Nuk do të shkonte më në intervistë. Do të kthente atë portofol dhe më pas do të përballej me pasojat. Mori celularin e vjetër dhe kërkoi adresën e selisë së korporatës Dervishi. Ndodhej në qendër të qytetit. Edhe një orë tjetër ecje nën shi. Kur më në fund arriti te ndërtesa, ishte plotësisht e qullur. Godina ishte madhështore, e gjitha prej xhami pasqyr, duke reflektuar red gri të qiellit. Mirela hyri në hallin kryesor dhe ndjeu menjëherë peshën e shikimeve. Dy recepcioniste me uniforma të patëmeta e vëzhguan nga kokat e këmbët, duke gjykuar qartësisht rrobat e lagura, atletet e vjetra, flokët e shpupuritur. Njëra prej tyre rrodhi hundën, tjetra kryqëzoi krahët. Mirela I u afrua banakut, duke ndjer fytyrën t'i nxehej. Unë nuk I përkas këtij vendi, mendoi. Por ishte aty për një arsye dhe nuk do të dorëzohej. Mirdita, tha, duke u përpjekur të tingëllonte e vendosur. Më duhet të flas me zotin Ardian Dervishi. Është urgjente. Recepcionistja më e re lëshoi një të qeshur të përmbajtur. Zoti Dervishi nuk pret pa takim. Dhe, me gjithë respektin, mendoj se jeni në vendin e gabuar. Mirela ndjeu zemërimin t'i ngrihej, por u përmbaj. Nxori portofolin nga çanta dhe e vendosi mbi banak. E gjeta këtë në rrugë. Duhet t'ia kthej personalisht. Të dyja gratë u pan me njëra tjetrën, të habitura. Më e moshuara. Mori portofolin, e hapi shpejt dhe u zbeh kur njohu dokumentet. Pa thënë asnjë fjalë, mori telefonin e brendshëm dhe formoi numrin me nxitim. Pëshpëriti diçka me zë të ulët, shikoi Mirelën me bisht të syrit dhe, pas disa sekondash, e mbylli. Do të ngjiteni në katin e 40. Dikush do t'ju pres te ashensori. Mirela tundi kokën dhe u drejtua drejt ashensorëve, duke ndjerë zemrën të rrite gjithnjë e më shpejt. Dyert u hapën me një tingull të butë dhe ajo hyri. Pasqyra brenda ashensorit reflektonte imazhin e saj të qullur dhe ajo u përpoq të rregullonte flokët me duar, por ishte e kollë. Kur dyert u hapën përsëri, një grua në moshë të mesme, e veshur me një kostum gri dhe syze me skele të hollë, e priste me një shprehje neutrale. Më ndiqni, tha gruaja, pa u prezantuar. Mirela u bind në heshtje. Ecën nëpër korridore të gjera dhe të heshtura, me vepra arti moderne në mure dhe një tapet aq të butë sa hapat e saj nuk bënin shurm. Gruaja ndaloi para një dere të dy fish prej drurit të errët, trokiti 2 herë dhe, pa pritur përgjigje, e shtyu derën. Dhoma ishte e stërmadhe. Kishte dritare nga 2 shemeja në tavan që shinin mbi të gjithë qytetin, një tavolinë mahagoni që dukej se ishte gdhendur me dorë, rafte plot me libra dhe trofe, dhe, në qendër të gjithçkaje, I ulur në një koltuk lëkure të zezë, ishte ai. Ardian Dervishi. Ai ngriti syt nga kompjuteri dhe I nguli shikimin Mirelës. Ishte një burr rreth të 40-tave, me flokë të errët me fije të thinjura në tëmtha, shpatulla të gjera, qëndrim të drejtë dhe një shprehje që dukej se ishte në gjendje të deshifronte sekrete vetëm duke vëzhguar. Veshur me një kostum blu të errët të patëmet, pa asnjë rrullë, dhe syt e tij ishin të një kafeje të thellë që dukej se depërtonin përmes njerëzve. Zoti Dervishi, kjo zonjush gjeti portofolin tuaj, tha asistentja, duke ia dorëzuar objektin. Ardiani mori portofolin, e hapi, kontrolloi përmbajtjen dhe, për herë të parë, diçka ndryshoi në shprehjen e tij. Nuk ishte tamam habi, por diçka afër kuriozitetit. Faleminderit, tha ai, me zë të thellë dhe të kontrolluar. Bëri një gjest drejt asistentes, e cila doli nga dhoma dhe mbylli derën pas vetes. Ardiani pastaj u ngrit dhe eci drejt Mirelës, e cila qëndronte në këmbë në mes të dhomës, duke pikuar ujë në tapet. Ku e gjete këtë? Në trotuarin e bulevardit, dëshmorët e kombit, pranë stacionit të autobusit të bloku, u përgjigj Mirela, duke u përpjekur të mos belbëzonte. Dhe gjithçka është këtu brenda. Parat, kartat, dokumentet, vazhdoi ai, ende duke e parë me atë intensitet shqetësues. Pse nuk mbajte asgjë? Pyetja e kapi Mirelën në befasi. Ajo puliti syt, e hutuar. Sepse nuk është e imja.
Ardiani lëshoi një tingull që mund të ishte një e qeshur ose thjesht ajër që lirohej. Sepse nuk është e jotja. Kaq thjesht. Kaq thjesht, përsëriti Mirela, duke ndjerë se kishte diçka të çuditshme në atë bisedë. Ai u kthye pas tavolinës, por nuk u ul. Mori telefonin e brendshëm dhe kërkoi të anuloheshin takimet e tij të ardhshme për gjysmë ore. Pastaj tregoi një karrige përballë tavolinës. U luni. Mirela hezitoi. Nuk dua t'ju shqetësoj. Vetëm sa erdha ta kthej. E di. Por tani unë dua të bisedoj me ju. U luni. Nuk ishte një kërkesë. Ishte një urdhër, i thënë me qetësinë e dikujt që është mësuar t'i binden. Mirela u ul, duke kryqëzuar duart në prehër dhe duke u përpjekur të mos e lagte shumë karrigen e shtrenjtë. Si e keni emrin? Mirela. Mirela Basha. Dhe çfarë bëni, Mirela Basha? Ajo gëlltiti pështymën. Për momentin, asgjë. Jam e pa punë. Ardiani u ul më në fund, duke u mbështetur në karrige dhe duke e studiuar Mirelën sikur të ishte një puzle që duhej ta montonte. Dhe keni nevojë për para. Të gjithë kanë nevojë për para, zoti Dervishi. E vërtet. Por ju, specifikisht, keni shumë nevojë. Kjo duket nga rrobat e lagura sepse nuk keni para për autobusin, nga këpucët e vjetra, nga mënyra se si e shikuat këtë dhomë sikur të ishte nga një planet tjetër. Dhe megjithatë, kthyet një portofol plot me para. Mirela ndjeu fytyrën ti DJ. Unë nuk jam hajdute. E di. Dhe pikërisht për këtë arsye jeni këtu. Ai hapi një sirtar, nxori një kartë vizitë dhe e vendosi mbi tavolinë, duke e shtyrë në drejtim të Mirelës. Kam nevojë për një asistente personale. Dik të organizuar, të besueshëm, që di të përballet me presionin dhe që mbi të gjitha ka integritet. Paga është e mirë, përfitimet gjithashtu. Filloni të hënën. Mirela mori kartën, e shikoi atë dhe pastaj Ardianin, e pabesueshme. Ju po më ofroni një punë? Po. Por ju nuk më njihni. Nuk dini asgjë për mua. Di mjaftueshëm. Ju kthyet portofolin tim kur mund të kishit mbajtur thjesht paratë. Kjo më tregon më shumë për ju se çdo savë. Mirela ndjeu diçka të çuditshme në gjoks, një përzierje lehtësimi, mosbesimi dhe zemërimi. Dhe nëse them se nuk e dua punën? Ardiani ngriti një vetull. Po thoni se nuk e doni? Po them se kjo është e çuditshme. Ju humbisni një portofol, unë e kthej, dhe pa pritur fitoj një punë? Duket shumë e mirë për të qenë e vërtetë. Ai buzëqeshi, por ishte një buzëqeshje pa ngrohtësi. Jeni mosbesuese. Kjo është mirë. Do të thotë se nuk jeni naive. Por më lejoni të jemi qartë, unë nuk e humba portofolin rastësisht. E lash të binte me qëllim. Mirela ndjeu sikur i kishin hedhur një kovë me ujë të ftohtë. Çfarë? Është një test që e bëj herë pas here. Lë portofolin të bjerë në vende të ndryshme të qytetit dhe pres të shoh kush e kthen, kush i merr paratë, kush e injoron. Ju e kthyet. Kjo më intereson. Zemërimi që Mirela po e mbante shpërtheu. Ajo u ngrit nga karrigia duke e hedhur kartë vizitën përsëri mbi tavolinë. Pra, e gjithë kjo ishte një lojë? Ju talleni me nevojat e njerëzve për t'u argëtuar? Testoni kush është i ndershëm apo jo sikur të ishte një eksperiment laboratori? Ardiani mbeti i patrazuar. Është një mënyrë për të siguruar që jam i rrethuar nga njerëz të besueshëm. Është një mënyrë për të qenë mizor, kundërshtoi Mirela me zërin që i dridhej nga indinjata. Unë eca kilometra të tëra nën shi për të kthyer këtë portofol sepse mendova se ishte gjëja e duhur për të bërë. Dhe tani zbuloj se gjithçka ishte gënjeshtër, se ju po luanit me mua. E dini si më bën kjo të ndihem? Sikur jam një idiote. Ju nuk jeni idiote. Ju jeni pikërisht lloji i personit që më duhet. Atëherë ju duhet të kërkoni diku tjetër, sepse unë nuk dua të punoj për dikë të tillë. Mirela mori çantën dhe eci drejt derës. Mirela. Ajo ndaloi, por nuk u kthye. Puna është reale. Oferta është reale. Mendojeni. Nuk ka asgjë për të menduar. Mirela doli nga dhoma, kaloi pranë asistentes që e shikoi e habitur, hyri në ashensor dhe shtypi butonin e katit përdhes me forcë.
Lotët filluan të binin para se dyert të mbylleshin. Nuk ishin lot trishtimi, por frustrimi të pastër. Ajo kishte bërë gjën e duhur. Kishte kthyer portofolin. Dhe në këmbim zbuloi se ishte përdorur si një kavje në një eksperiment të një burri të pasur që mendonte se mund të luante me jetët e njerëzve. Kur arriti në shtëpi vonë në mbrëmje, pasi kishte ecur edhe një herë nëpër qytet në shiun që nuk pushonte, gjeti nëna teftën të ulur në dhomën e ndenjes me nebulizatorin të ndezur pranë. E ëma e shikoi me shqetësim. Bi, je bërë qull. Ku ishe? Mirela ul pranë së ëmës, shumë e lodhur për të shpikur një justifikim. I tregoi gjithçka, portofolin, ndërtesën, ofertën e punës, zbulimin e testit. Nëna tefta dëgjoi në heshtje, duke i mbajtur dorën së bijës. Dhe ti e refuzove punën, tha e ëma, jo si pyetje, por si konstatim. E refuzova. Nuk mund të punoj për dikë të tillë. Nëna tefta pshertiu. Bia ime, unë të rrita të jesh e ndershme, të kesh dinjitet. Dhe ti e ke. Por jeta gjithashtu kërkon që të jemi praktik. Ky burr të ofroi një mundësi. Nuk ka rëndësi se si lindi. Rëndësi ka që ajo është aty. Por mama, ai më përdori. Ai të testoi. Dhe ti e kalove. Tani ai do të jap një punë. Sa intervista ke bërë këtë muaj? Sa dyrë të jam përplasur në fytyrë? Ti mund të kesh krenari, Mirela, por krenaria nuk e paguan qiran. Krenaria nuk blen ilaçe. Mirela uli kokën duke ndjer peshën e fjalëve të së ëmës. Ajo e dinte se nëna tefta kishte të drejtë. E dinte se ishte pas zgjidhje. Por ideja për t'u kthyer në atë ndërtesë, te ai burr, te ajo poshtërim, i dhimbte si një plagë e hapur. Mendoje mirë, bija ime. Mendo për veten, por mendo edhe për mua. Unë nuk do të jetoj për gjithmonë. Dua të shoh mirë para se të iki. Mos fol kështu, mama, përshpëriti Mirela, duke i shtrënguar dorën e brisht të së ëmës. Atë natë, Mirela nuk arriti të flinte. Qëndroi duke parë tavanin, duke dëgjuar zhurmën e shiut kundër dritares, duke menduar për gjithçka që kishte ndodhur. Mendoi për portofolin e lagur, për sytë depërtues të Ardian Dervishit, për fjalët e së ëmës. Mendoi për grumbullin e faturave mbi tryezën e kuzhinës, për njoftimin e dëbimit që mund të arrinte në çdo moment, për recetën mjekësore që do të skadonte pas pak ditësh. Të nesërmen në mëngjes, me diellin që më në fund u shfaq pas ditësh shiu, Mirela mori kartvizitën që e kishte futur thellë në çantë, mori frym thellë dhe formoi numrin. Zëri që u përgjigj në anën tjetër të linjës ishte ai asistentes që e kishte çuar Mirelën në zyrën e Ardianit një ditë më parë. Ajo u prezantua si Sonila dhe, me një ton profesional dhe të ftohtë, konfirmoi se zoti Dervishi e priste kthimin e saj. Caktoi që Mirela të paraqitej të hënën në orën 8 të mëngjesit, për të filluar zyrtarisht si asistente personale. E mbylli telefonin para se Mirela të mund të ndryshonte mendje. Nëna tefta e përqafoi të bien kur mësoi për vendimin, dhe për herë të parë pas disa muajsh, Mirela pa një shkëlqim shprese në sytë e lodhur të së ëmës. Në ditët në vijim, ajo përdori parat e pakta që kishte kursyer për të blerë një veshje më të paraqitshme, një palë pantallona të zeza të thjeshta, një këmishë të bardhë dhe një palë këpucë të mbyllura që nuk ishin aq të vjetra. Nuk ishte luks, por ishte dinjitoze. Ajo donte të fillonte mirë, edhe pse brenda saj ende ndjente atë bezdi kur kujtonte se si kishte ndodhur gjithçka. Të hënën, Mirela arriti në selinë e korporatës Dervishi 15 minuta më herët. Këtë herë nuk ishte e qullur dhe recepcionistët e trajtuan me pak më shumë respekt, megjithse ende kishte atë ajër superioriteti në shikimet e tyre. Sonila e priste në hall dhe e çoi përsëri në katin e 40, por këtë herë, në vend që të shkonte direkt në zyrën e Ardianit, ajo u çua në një dhomë më të vogël, me një tavolinë, një kompjuter të ri dhe një raft bosh. Ky është vendi juaj i punës, shpjegoi Sonila, duke hapur dosje dhe duke treguar dokumente. Ju do të jeni përgjegjëse për agjendën e zotit Dervishi, për filtrimin e telefonatave, organizimin e mbledhjeve, përgatitjen e raporteve dhe shoqërimin e tij në evente kur të jetë e nevojshme. Ai është jashtëzakonisht i përpikt dhe nuk toleron gabime. Nëse keni dyshime, pyesni para se të veproni. Nëse bëni një gabim, pranojeni menjëherë. Ai vlerëson ndershmërinë mbi gjithçka. Mirela thithte çdo fjalë, duke u përpjekur të regjistronte gjithçka në kujtesë.
Sonila ishte e thatë, objektive dhe e bëri të qartë se nuk ishte aty për të bërë miqësi. Pasi kaloi gati 2 orë duke shpjeguar procedura, sisteme dhe protokolle, ajo më në fund e çoi Mirelën në zyrën e Ardianit. Ai ishte në telefon duke folur në anglisht me Dik për një negociat bashkimi biznesi. Bëri një gjest që Mirela të ulej dhe vazhdoi bisedën për disa minuta të tjera. Kur e mbylli, u kthye drejt saj me atë shprehje të njëjtë të padeshifrueshme. Erdhët. Erdha, u përgjigj Mirela duke e mbajtur zërin të qëndrueshëm. Dhe pranoni të punoni për mua. Pranoj. Por jo sepse pajtohem me metodat tuaja. Pranoj sepse kam nevojë. Ardiani anoi kokën, sikur po vlerësonte përgjigjen. Ndershmëri përsëri. Mirë. Atëherë le të vendosim disa rregulla. E para, pres efikasitet. E dyta, pres besnikëri. E treta, pres që të më thoni të vërtetën gjithmonë, edhe nëse nuk është ajo që dua të dëgjoj. Mund ta bëni këtë? Mundem. Shkëlqyeshëm. Sonila do t'ju tregoj gjithçka që duhet të dini. Nëse keni ndonjë problem, flisni direkt me mua. Nuk më pëlqejnë ndërmjetësit. Mirela tundi kokën dhe doli nga dhoma, duke ndjerë një përzierje lehtësimi dhe tensioni. Ditët e para ishin intensive. Rutina e Ardianit ishte raskapitse, ai arrinte në 7 të mëngjesit dhe rrallëherë largohej para orës 9 të mbrëmjes. Mbledhjet pasonin njëra tjetrën pa pushim, telefonatat ndërkombëtare ndodhnin në çdo orë dhe Mirela duhej të ishte gjithmonë një hap përpara, duke parashikuar se çfarë do t'i duhej para se ai ta kërkonte. Por më e keqja nuk ishte puna. Ishte ambienti. Që në ditët e para, Mirela kuptoi se prania e saj shkaktonte bezdi. Punonjësit përshpërisnin kur ajo kalonte nëpër korridore. Shikime kurioztare dhe keqtash se e ndiqnin. Një mëngjes, duke hyrë në ashensor, dëgjoi 2 gra duke komentuar me zëtë. Ullët, është ajo. Ajo që u shfaq nga hiqi dhe u bë asistente e CEO-s, vë bast se ka diçka më shumë aty. Mirela bëri sikur nuk dëgjoi, por fjalët i mbetën duke i bërë jehon në kokë gjithë ditën. Ishte në fund të javës së parë që ajo njohu Rolandin. Ai u shfaq në zyrën e Mirelës pa paralajmërim, u prezantua si mbikëqyrës i pajtueshmërisë dhe sigurisë së brendshme, dhe tha se duhej të bënte disa pyetje rutinë. U ul në karrigen përballë tavolinës së saj, kryqëzoi krahët dhe filloi marrjen në pyetje. Keni formim në administrim, apo jo? Kurs teknik. Nuk e kam mbaruar fakultetin. Dhe para se të vinit këtu, ku keni punuar? Në një kompani kontabiliteti që u mbyll. Pas kësaj, kam bërë disa punë të përkohshme. Rolandi shënonte gjithçka në një tablet, pa i hequr syt nga ajo. Dhe si saktësisht e morët këtë punë? Mirela mori frym thellë, duke ndjerë irritimin të rritej. Ktheva një portofol që gjeta në rrugë. Zoti Dervishi më ofroi punën. E përshtatshme. E përshtatshme? Një person i panjohur, pa një savë të fortë, merr akses të drejtpërdrejtë të sajau i kompanisë dhe punësohet në çast. Nuk ju duket e çuditshme? Mendoj se kjo nuk është puna juaj. Rolandi buzëqeshi, por ishte një buzëqeshje pa humor. Është puna ime, po. Puna ime është të sigurohem që nuk ka njerëz me qëllime të dyshimta pranë Zotit Dervishi. Ai beson shumë. Dhe besimi mund të jetë i rrezikshëm. Nëse ai më beson mua, është problemi i tij. Dhe nëse keni ndonjë akuzë për të bërë, bëjeni drejt për drejt. Ende nuk kam. Por do të jem vigjilent. Ai doli nga dhoma, duke e lënë Mirelën me zemrën që i rrite fort dhe duart që i dridheshin nga zemërimi. Ndjesia se po vëzhgohej, gjykohej dhe diskreditohej ishte mbytëse. Por ajo nuk mund të dorëzohej. Jo tani, kur më në fund kishte arritur të paguante qiran e prapambetur dhe të blinte ilaçet e nënës pa pasur nevojë t'i paguante me 3 këste. Në javët në vijim, Ardiani filloi të zbulonte një anë tjetër. Ai e çoi për të njohur Fondacionin Dervishi, një kompleks spitalor dhe kërkimor në jug të Tiranës që financonte trajtime për njerëzit pa mundësi pagese. Mirela pa fëmijë duke u trajtuar, pacient që merrnin ilaçe të shtrenjta falas, mjek që punonin në kërkime që mund të shpëtonin mira jetë. Ardiani ecte nëpër korridore sikur të ishte në shtëpinë e tij, duke përshëndetur infermierët me emër, duke ndaluar për të biseduar me pacientët, duke kontrolluar raportet me koordinatorët.
Këtu parat kanë vërtet rëndësi, i tha ai Mirelës, ndërsa vëzhgonin nga dritarja një sallë operacioni ku një ekip po kryente një procedurë komplekse. Jo në mbledhjet e pafundme apo negociatat korporative. Këtu. Pse fondacioni është kaq i rëndësishëm për ju? Pyeti Mirela, kurreshtare. Ardiani qëndroi në heshtje për një moment të gjatë dhe kur më në fund foli, kishte diçka ndryshe në zërin e tij. Diçka më të butë, më të cenueshme. Sepse kam humbur dikë që mund të ishte shpëtuar nëse do të kishte pasur akses në trajtimin e duhur në momentin e duhur. Mirela nuk këmbënguli. E dinte se kishte dhimbje në ato fjalë dhe se të detyronte bisedën do të ishte të pushtonte një territor që ai ende nuk ishte gati ta ndante. Por ishte një pasdite të premteje, gati një muaj pasi Mirela kishte filluar punën, që Ardiani më në fund hapi derën e asaj të kaluare. Ai e thiri në zyrë pasi të gjithë kishin ikur dhe kur Mirela hyri, e gjeti të ulur në koltukun pranë dritares me një gotë whisky në dorë dhe një shprehje të lodhur në fytyrë. Uluni, tha ai, duke treguar koltukun pranë. Mirela u bind, e intriguar. Ardiani kur nuk e kishte thirrur për të biseduar kështu, në mënyrë kaq jo formale. Dua të tregoj diçka, tha ai, duke marrë celularin dhe duke kërkuar diçka. Pas disa sekondash, e ktheu ekranin në drejtim të saj. Ishte një video. Imazhi tregonte një grua të bukur, me flokë të gjatë dhe buzëqeshje të butë, të ulur në një dhomë spitali. Ajo ishte dukshëm e dobësuar, por syt I shkëlqenin ndërsa fliste para kamerës. Ardian, dashuria ime, nëse po e shikon këtë, do të thotë se unë kam ikur. Dhe e di që je vetëm, duke fajsuar veten, duke u mbyllur ndaj botës. Por dua që të më dëgjosh. Mos lejo që frika të konsumoj. Mos lejo që dhimbja të transformoj në dikë që jeton vetëm për të jetuar. Ti ke kaq shumë për të ofruar. Ke kaq shumë dashuri për të dhënë. Dua që të gjesh dikë. Dua që të fillosh të besosh përsëri. Dua që të jesh I lumtur sërish. Më premton? Gruaja në video callit fshiu një lodh dhe buzëqeshi përsëri. Të dua. Gjithmonë do të dua. Por tani është koha që ti të vazhdosh përpara. Të lutem, Ardian. Për mua. Videoja mbaroi dhe heshtja që pasoi ishte e rëndë. Mirela ndjeu lotët e saj të rridhnin në përfytyrë pa mundur t'i kontrollonte. Ardiani e fik celularin dhe mbeti duke parë gotën e whiskit, sikur përgjigjet të ishin në fund të lëngut ngjyrë qelibari. Ajo quhej Helena, tha ai, me zë të ngjirur. U njohëm në fakultet. U martuam të rinj. Ishim të lumtur. Derisa ajo filloi të ndjente dhimbje. Bëm analiza, më shumë analiza, dhe kur më në fund zbuluan se çfarë ishte tashmë shumë e avancuar. Kancer. Agresiv. I shpejt. Ai piu një glënjë whisky dhe vazhdoi. Unë kisha para. Kisha kontakte. Gjeta mjekët më të mirë, trajtimet më moderne. Por nuk mjaftoi. Helena më la 5 vjet më parë. Dhe që atëherë nuk I besoj askujt. Sepse të gjithë rreth meje dështuan. Mjekët dështuan. Unë dështova. Dhe kuptova se njerëzit gënjejnë. Gënjejnë për të mbrojtur, për të kënaqur, për të arritur atë që duan. Për këtë arsye fillova të bëj teste. Duhej të dija kush ishte vërtet I ndershëm. Mirela gëlltiti pështymën, ende duke procesuar gjithçka që sapo kishte dëgjuar. Dhe unë e kalova testin. Ti e kalove. Dhe që kur ke ardhur këtu, ke qenë I vetmi person që nuk përpiqet të më kënaqë. Që thua të vërtetën, edhe kur është e pakëndshme. Që bën punën tënde pa pritur njohje. E di sa e rrallë është kjo? Unë bëj vetëm atë që është e drejtë. Ardiani më në fund e pa në sy. Dhe prandaj unë të besoj ty më shumë se sa I kam besuar dikujt në vitet e fundit. Mirela ndjeu diçka të ndryshonte në atë moment. Nuk ishte vetëm një punë. Nuk ishte vetëm një marrëdhënie profesionale. Aty kishte një lidhje, një respekt të ndërsjellë që po formohej. Dhe për herë të parë që kur kishte hyrë në atë ndërtesë, Mirela ndjeu se I përkiste atij vendi. Por paqja zgjati pak. Të hënën pasardhëse, kur Mirela arriti në punë, kishte një trazir të pazakont në katë punonisit ishin. Grumbulluar në grupe, duke folur me zë të ulët dhe duke parë ekranet e celularëve.
Sonila kaloi pranë saj me fytyrë të mbyllur dhe hyri në zyrën e Ardianit pa trokitur. Mirela ndjeu një shtrëngim në gjoks. Ajo hapi celularin dhe pa se po bombardohej me mesazhe. Hapi njërin prej tyre dhe ndjeu tokën të ikte nga këmbët. Ishte një link për një artikull gazete. Titulli thoshte: Fondacioni Dervishi në ndyshim për shpërdorim fondesh. Asistentja e re e punësuar pa përvojë ngre pyetje mbi transparencën. Mirela e lexoi artikullin me duar që i dridheshin. Teksti linte të kuptojë se fondacioni po hetohej për parregullsi financiare dhe se punësimi i papritur i një asistenteje të panjohur, pa një savë relevante, ishte një përpjekje për të shpërqendruar opinionin publik ose, më keq, një pjesë në skemën e shpërdorimit. Kishte një foto të saj duke hyrë në ndërtesë, e bërë nga larg, dhe një përshkrim që e bënte të dukej si një oportuniste pa skrupuj. Ajo nuk pati kohë të procesonte gjithçka. Dera e zyrës së Ardianit u hap dhe Sonila e thiri me një gjest të thatë. Mirela hyri dhe gjeti Ardianin në këmbë, duke lexuar të njëjtin artikull në kompjuter. Fytyra e tij ishte e mbyllur, por nuk ishte zemërim i drejtuar ndaj saj. Ishte zemërim i përmbajtur, i llojit që digjet nga brenda. Kjo është një shpifje, tha ai, me zë të ulët dhe të kontrolluar. Nuk ka asnjë hetim. Nuk ka asnjë shpërdorim. Dikush e ka sajuar këtë histori për të më dëmtuar. Por pse? Kush do ta bënte këtë? Pyeti Mirela. Unë kam disa armiq. Njerëz që kanë humbur biznese përballë meje. Konkurrentë që duan të rrëzojnë fondacionin. Por të përdorin ty për ta bërë këtë. Ai shtrëngoi grushtet. Kjo është e ulët. Dhe çfarë të bëj unë? Ardiani mori frym thellë. Ti nuk bën asgjë. Unë do të aktivizoj departamentin ligjor, do të kërkoj një përgënjeshtrim dhe do të zbuloj se kush fshihet pas kësaj. Ndërkohë, ti vazhdon të punosh normalisht. Mos lejo që kjo të ndikoj. Por ishte e pamundur të mos ndikoj. Gjatë gjithë javës, Mirela ndjeu shikimet më të rënda, komentet më të mprehta. Rolandi u shfaq përsëri, këtë herë me një ajër kënaqësie të fshehur keq, duke thënë se ndoshta do të ishte më mirë që ajo të merrte një leje derisa gjërat të qetësoheshin. Mirela refuzoi me vendosmëri, por brenda saj ndjente se po shtypej pak nga pak. Ishte të premten e asaj jave kur një grua u shfaq në recepcion duke kërkuar të fliste me Mirelën. Sonila e lajmëroi përmes interfonit dhe Mirela zbriti në hol, kurioztare dhe e shqetësuar. Gruaja që e priste ishte elegante, e veshur me një kostum të bardhë të patëmet, flok bjond të rregulluar në mënyrë perfekte, grim diskret dhe një çantë firmato të varur në krah. Ajo buzëqeshi kur pa Mirelën, por ishte një buzëqeshje e ftohtë, e llogaritur. Ti je Mirela, apo jo? Asistentja e re e Ardianit. Po. Dhe ju jeni? Valbona. Valbona Kora. Unë dhe Ardiani kemi qenë të fejuar. Jemi ende shumë të afërt. Mirela ndjeu një të dridhur t'i përshkonte shtyllën kurrizore. Kishte diçka në mënyrën se si Valbona e shikonte që ishte njëkohësisht përballëse dhe kërcënuese. Çfarë dëshironi? Valbona bëri një hap më afër duke ulur zërin. Erdha të bëj një propozim. E di që po kalon vështirësi. E di që po sulmohesh në media. Duhet të jetë e tmerrshme, apo jo? Kështu që do t'i lehtësoj gjërat për ty, unë të paguaj për të lënë këtë kompani dhe për të mos u kthyer më kurrë. Është një shumë bujare. Mjaftueshëm për të rifilluar jetën diku tjetër. Mirela ndjeu zemërimin t'i ngrihej. Po më ofroni para që të lë punën time? Po të ofroj një dalje dinjitoze. Ardiani është një njeri i cenueshëm, Mirela. Ai ka vuajtur shumë. Dhe njerëz si ti që shfaqen nga hiçi përfitojnë nga kjo cenueshmëri. Unë nuk do ta lejoj këtë të ndodhë. Unë nuk po përfitoj nga asgjë. Unë po punoj. Valbona buzëqeshi përsëri, por këtë herë kishte përbuzje në buzëqeshje. Sigurisht që po. Por do të jap një këshill, Ardiani nuk toleron dështime. Dhe kur diçka të shkoj keq dhe do të shkoj, ai do të hedh poshtë pa menduar dy herë. Kështu që pranoje ofertën time sa je ende në kohë. Nuk e pranoj. Valbona pshërtiu, sikur po merrej me një fëmijë kokfort. Në rregull. Por mbaj mend, të paralajmërova.
Ajo u kthye dhe doli nga ndërtesa, duke e lënë Mirelën të ngulur në hol, me zemrën që i rrite fort dhe mendjen në kaos. U ngjit përsëri në katin e saj dhe, sa po hyri në dhomë, pa Ardianin të qëndronte pranë tavolinës së saj, duke parë nga dritarja. Ai u kthye kur e dëgjoi të hynte. Sa po pash Valbonën duke dalë nga ndërtesa. Çfarë donte? Mirela hezitoi, por kujtoi premtimin që kishte bërë, të thoshte gjithmonë të vërtetën. Më ofroi para që të largohesha nga kompania. Fytyra e Ardianit u mbyll. Dhe ti? Unë refuzova. Ai tundi kokën ngadalë, sikur po procesonte informacionin. Valbona nuk e pranon që jemi ndarë. Ajo mendon se ende ka një farë kontrolli mbi jetën time. Por nuk ka. Dhe nëse të kërkon përsëri, më lajmëro menjëherë. Do t'ju lajmëroj. Ardiani eci drejt derës, por ndaloi para se të dilte. Mirela, e di që po bëhet e vështirë. Por unë nuk do të braktis. Ti je këtu sepse unë të besoj. Dhe kjo nuk do të ndryshoj. Kur ai doli, Mirela u ul në karrige dhe lëshoi ajrin që po mbante. Situata po komplikohej më shumë se sa e kishte imagjinuar. Dhe kishte ndjesinë se ky ishte vetëm fillimi. Java pasardhëse solli një risi që do të ndryshonte plotësisht rrjedhën e ngjarjeve. Ardiani mori një ftesë për një event ndërkombëtar të Fondacionit Dervishi që do të mbahej në Vlorë, duke mbledhur mjek, kërkues dhe investitor nga vende të ndryshme. Ishte një mundësi e rëndësishme për të prezantuar rezultatet e kërkimeve të financuara nga fondacioni dhe për të siguruar mbështetës të rinj. Dhe, për habin e Mirelës, Ardiani këmbënguli që ajo ta shoqëronte. Dua që të jesh atje për të regjistruar kontakte, për të mbajtur shënime nga mbledhjet dhe për të më ndihmuar të organizoj takimet, shpjegoi ai, ndërsa rishikonte programin e eventit në kompjuter. Do të jetë intensive. 3 ditë rresht me leksione, darka dhe takime. Mund të përgatitesh? Mirela tundi kokën, megjithse brenda saj ndjente një frikë. Kur nuk kishte udhëtuar për punë. Në fakt, kur nuk kishte udhëtuar askund përveç qyteteve fqinje të Tiranës. Ideja për të shkuar në Vlorë, për të qëndruar në një hotel, për të marrë pjesë në një event të atij niveli, ishte njëkohësisht emocionuese dhe tmerruese. Sonila u mor me organizimin e gjithçkaje, biletat e avionit, akomodimin në një hotel me 5 hyje pranë qendrës së konventave, transportin dhe një listë të detajuar të gjithçkaje që Mirela do të duhej të bënte gjatë eventit. Rolandi, si gjithmonë, u shfaq për të bërë vërejtjet e tij helmuese. Interesante se si u ngjite kaq shpejt, tha ai, i mbështetur në derën e zyrës së Mirelës. 2 muaj më parë ishe e papunë. Tani do të udhëtosh në evente ndërkombëtare pranë CEOs, duhet të jesh vërtet e talentuar. Mirela e shikoi pa ia hequr syt. Nëse ke diçka për të thënë, Roland, thuaj e hapur. Jam lodhur nga këto thumbime. Nuk janë thumbime. Janë vëzhgime. Dhe puna ime është të vëzhgoj. Atëherë vëzhgo në heshtje. Ai buzëqeshi, por doli nga dhoma pa thënë më asgjë. Mirela i u kthye punës, por shqetësimi vazhdonte. Kishte ndjesinë se po përgatitej për të rënë në një kurth, por nuk e dinte se nga do të vinte goditja. Udhëtimi ndodhi një të martë. Mirela u zgjua para se të linte dielli, përgatiti valixhen me rrobat e pakta të paraqitshme që kishte dhe u përshëndet me të ëmën, e cila e përqafoi fort dhe i përshpëriti fjalë inkurajimi. Në aeroport gjeti Ardianin tashmë duke pritur në sallën ekzekutive, veshur në mënyrë të patëmet si gjithmonë, duke rishikuar dokumente në tablet. Ai e përshëndeti Mirelën me një tundje koke dhe ju kthye punës. Fluturimi ishte i qetë. Ardiani punoi gjatë gjithë udhëtimit dhe Mirela përfitoi për të rishikuar programin e eventit dhe për të familiarizuar me emrat e pjesëmarrësve më të rëndësishëm. Kur arritën në Vlorë, një makinë tashmë i priste dhe shkuan direkt në hotel. Mirela u mahnit nga madhështia e vendit, mermer kudo, lambadar të mëdhenj, punonjës me uniforma të patëmeta. Dhoma e saj ishte më e madhe se apartamenti ku jetonte me të ëmën. Eventi filloi pasditen e po asaj dite. Qendra e konventave ishte plot me njerëz elegant, duke folur në gjuhë të ndryshme, duke qarkulluar me gota vere dhe duke u përshëndetur me buzëqeshje profesionale. Mirela ndiqte Ardianin në mënyrë diskrete, duke mbajtur shënime, duke bërë foto të ekspozuesve, duke shkëmbyer kartë vizita. Ai ishte një figurë magnetike, kudo që shfaqej, tërhiqte vëmendje.
Njerëzit donin të flisnin me të, donin foto, donin premtime financimi. Gjatë një prej pushimeve, ndërsa Mirela ishte në kopshtin e jashtëm të qendrës së konventave duke rishikuar shënimet e ditës, një grua ju afrua. Ajo vishte një fustan të kuq tërheqës dhe kishte një buzëqeshje të stërvitur në fytyrë. U deshën disa sekonda që Mirela ta njihte, ishte Valbona. Çfarë rastësie të gjej këtu, tha Valbona, megjithse ishte e qartë se nuk kishte asgjë të rastësishme aty. Çfarë do, pyeti Mirela, pa e fshehur irritimin. Erdha të jap një shans tjetër. Oferta ime është ende në fuqi. Në fakt, do ta arris. Ti mund të largohesh nga kjo tani, me para të mjaftueshme për të rifilluar jetën, ose mund të vazhdosh dhe të shohësh gjithçka të shembet rreth teje. Sepse do të shembet, Mirela. Ardiani nuk toleron dështime. Dhe ti do të dështosh. Si mund të jesh kaq e sigurt? Valbona ju afrua, duke ulur zërin. Sepse unë do të sigurohem që ti të dështosh. Para se Mirela të mund të përgjigjej, Valbona u largua, duke u zhdukur mes të ftuarve. Mirela mbeti e palvizur, duke ndjerë zemrën të rrite në mënyrë të çrregull. Ky nuk ishte thjesht një kërcënim bosh. Valbona po planifikonte diçka. Dhe Mirela nuk kishte ide se si të mbrojej. Në mbrëmjen e po asaj dite, gjatë një darke gala në sallën kryesore të hotelit, ndodhi incidenti i parë. Mirela ishte ulur në një tavolinë pranë asaj të Ardianit, duke vëzhguar gjithçka dhe duke u siguruar që ai të kishte gjithçka që i nevojitej. Dritat ishin të ulta, muzika e ambientit ishte e butë dhe gjithçka dukej se po shkonte në mënyrë perfekte. Derisa, pa pritur, dritat vezulluan dhe u fikën plotësisht. Salla u zhyt në errësirë. Pati britma, konfuzion, zhurmë gotash që thyeshin. Dritat e emergjencës u deshën gati një minutë për t'u ndezur dhe kur më në fund u rivendos ndriçimi, atmosfera ishte e tensionuar. Organizatorët e eventit kërkuan falje duke shpjeguar se kishte pasur një defekt teknik dhe premtuan se problemi do të zgjidhej shpejt. Por dëmi tashmë ishte bërë. Thashethemet filluan të qarkullonin. Dikush komentoi se kishte parë lëvizje të çuditshme pranë panelit elektrik. Një tjetër tha se kishte kamera që regjistronin gjithçka dhe se së shpejti do të dinin se kush ishte përgjegjës. Dhe, në një farë mënyre, emri i Mirelës filloi të shfaqej në biseda. Dikush e kishte parë pranë korridorit që çonte në zonën teknike. Dikush e gjeti të çuditshme që një asistente e re ishte në një event të atij niveli. Mirela ndjeu paranojen të rritej. Kërkoi Ardianin, i cili po bisedonte me një grup mjekësh, dhe priti derisa ai të mund t'i kushtonte vëmendje. Ndodhi gjë, pyeti ai, duke vënë re shprehjen e shqetësuar në fytyrën e saj. Njerëzit po flasin. Po thonë se unë isha pranë panelit elektrik para ndërprerjes së dritave. Ardiani rrudhi vetullat. Dhe ishe? Jo. Unë isha në kopsht. Por nuk kam si ta provoj. Ai i vuri dorën në shpatull, një gjest i rrallë prej tij. Mos u shqetëso. Do të kërkoj një auditim teknik. Kjo do të sqarohet. Por qetësia që ai përpiqej të transmetonte nuk ishte e mjaftueshme për të qetësuar panikun që ndjente Mirela. Ajo u kthye në dhomën e hotelit më vonë, e raskapitur dhe e frikësuar. Nuk arriti të flinte. Qëndroi duke parë tavanin, duke menduar se si gjithçka po dilte jashtë kontrollit. Të nesërmen në mëngjes, situata u përkeqësua. Kur Mirela zbriti për mëngjes, vuri re se njerëzit e shikonin ndryshe. Pëshpërisnin. Tregonin me gisht. Ajo mori një tabaka dhe u ul në një tavolinë bosh, duke u përpjekur të injoronte shikimet. Por kur Ardiani u shfaq dhe u ul pranë saj, tensioni në ambient u bë i prekshëm. Je mirë, pyeti ai, duke i shërbyer vetes kafe. Po përpiqem, u përgjigj Mirela, duke luajtur me bukën pa oreks. Zbulova se kush e përhapi thashethemin se ti ishe pranë panelit elektrik. Mirela ngriti syt, e habitur. Kush? Valbona. Ajo u tha disa njerëzve se të kishte parë në korridorin teknik. Natyrisht gënjeu, sepse kamerat tregojnë se ti ishe në kopsht gjatë gjithë kohës. Por informacioni tashmë është përhapur. Mirela ndjeu zemërimin të vlonte. Pse po e bën këtë? Sepse do të më shkatërroj. Dhe të përdor ty është mënyra më e lehtë për ta bërë këtë. Ajo e di që unë të besoj.
Nëse arrin të diskreditoj, arrin të minoj këtë besim. Dhe po funksionon? Ardiani e shikoi në sy, serioz. Jo. Por po më zemëron shumë. Pas mëngjesit, Ardiani kishte një sër mbledhjesh të caktuara dhe Mirela e shoqëroi duke bërë punën e saj me efikasitetin e zakonshëm. Por në mes të pasdites, ndërsa ishte vetëm duke rishikuar dokumente në një sallë mbledhjesh bosh, dikush hyri. Ishte Valbona. Ti nuk dorëzohesh, apo jo, tha Valbona, duke mbyllur derën pas vetes. Mund të thoja të njëjtën gjë për ty, u përgjigj Mirela duke u ngritur. E di, Mirela, unë madje e admiroj kokfortësinë tënde. Por është një kokfortësi budallaqe. Ti vërtet mendon se Ardiani do të vazhdoj të mbrojë? Ai e heq çdo që bëhet problem. E kam parë të ndodh. Dhe ti po bëhesh një problem i madh. Unë nuk kam bërë asgjë të gabuar. Por njerëzit mendojnë se ke bërë. Dhe në botën e ti, perceptimi është realitet. Kështu që pranoje ofertën time para se të jetë tepër vonë. Mirela bëri një hap përpara, duke e parë Valbonën sy më sy. Unë nuk do të pranoj para nga dikush si ti dhe nuk do të heq dorë nga puna ime për shkak të kërcënimeve. Nëse do të më shkatërosh, do të duhet të punosh shumë më shumë. Valbona buzëqeshi, por ishte një buzëqeshje e rrezikshme. Ti e kërkove. Ajo doli nga dhoma dhe Mirela ndjeu një të dridhur. E dinte se sapo i kishte shpallur luftë. Por nuk mund të kthehej pas. Jo pas gjithçkaje që kishte ndërtuar. Nëse do të ishit në vendin e Mirelës, do t'i kishit pranuar paratë e Valbonës për të shmangur më shumë probleme, apo do të kishit bërë atë që bëri ajo dhe do të ishit përballur me situatën? Na tregoni në komente. Në ditën e fundit të eventit, ndodhi më e keqja. Gjatë një leksioni të rëndësishëm mbi përparimet në kërkimet onkologjike, ekranet e prezantimit u bllokuan. Teknikët u përpoqën ta zgjidhnin, por sistemi ishte plotësisht i kompromentuar. Dikush kishte sabotuar skedarët duke fshirë të dhëna të rëndësishme dhe duke shkaktuar një siklet të madh. Ardiani ishte në skenë duke u përpjekur ta menaxhonte situatën me profesionalizëm, por ishte e qartë se ishte i tërbuar. Pas leksionit katastrofik, ai thiri një mbledhje urgjente me ekipin e sigurisë dhe organizatorët e eventit. Mirela ishte e pranishme, e ulur në një cep të dhomës, duke vëzhguar gjithçka me stomakun e mbledhur. Kamerat e sigurisë u rishikuan. Dhe ajo që u shfaq në imazhe e bëri gjakun e Mirelës të ngrinte. Kishte një person që hynte në dhomën e kontrollit teknik një natë më parë, i veshur me një xhuk blu të errët me kapuç. Imazhi nuk tregonte qartë fytyrën, por tregonte siluetën. Dhe ajo siluet ishte shumë e ngjashme me atë të Mirelës. Rolandi, i cili ishte gjithashtu i pranishëm në mbledhje, nuk e humbi rastin. Zoti Dervishi, me gjithë respektin, por mendoj se ka ardhur koha të pranoni se besimi juaj ishte i gabuar. Kjo grua u shfaq nga hiçi, shkaktoi probleme që në fillim dhe tani kjo. Provat janë aty. Ardiani shikoi ekranin, pastaj Mirelën, pastaj përsëri ekranin. Fytyra e tij ishte e padeshifrueshme. Mirela, ke qenë në këtë dhomë? Jo, zotëri. Unë isha në dhomën time. Fola në telefon me maman time rreth orës 10 të mbrëmjes. Ajo mund ta konfirmoj. Po xhupi? Unë kam një xhup të ngjashëm, por e lash në dollapin e dhomës. Rolandi kryqëzoi krahët. E përshtatshme. Ardiani ngriti dorën duke kërkuar heshtje. Dua të rishikoni imazhet e korridorit të hotelit. Dua të di se kush hyri dhe doli nga dhomat atë natë. Dhe dua të verifikoni nëse ka ndonjë kamerë tjetër që e tregon këtë person më qartë. Deri atëherë, askush nuk bën akuza. Mbledhja mbaroi, por tensioni mbeti. Mirela doli nga dhoma duke u ndier e mbytur. U kthye në dhomë, mbylli derën dhe u hodh në shtrat, duke i lënë lotët më në fund të binin. Po akuzohej për diçka që nuk e kishte bërë. Dhe më e keqja ishte se nuk dinte si ta provonte pafajësinë e saj. Një trokitje në derë e bëri të ngrihej. Fshiu fytyrën shpejt dhe shkoi të hapte. Ishte Ardiani. Mund të hyj? Mirela tundi kokën duke i hapur rrugë. Ardiani hyri, mbylli derën pas vetes dhe qëndroi në mes të dhomës, sikur po kërkonte fjalët e duhura. Unë të besoj, tha ai më në fund. Mirela ndjeu lotët të ktheheshin. Si mund të jesh i sigurt?
Imazhet. Imazhet mund të mashtrojnë. Por unë të njoh ty, Mirela. E di se çfarë je në gjendje të bësh dhe çfarë jo. Dhe e di që ti nuk do ta bëje këtë. Rolandi nuk mendon kështu. As gjysma e njerëzve në atë event. Rolandi paguhet për të dyshuar. Dhe njerëzit në event nuk të njohin. Por unë të njoh. Dhe do të provoj se je e pafajshme. Po nëse nuk ja del, Ardiani ju afrua dhe për herë të parë që kur ishin njohur i preku fytyrën me delikatesë. Do t'ja dal. Më beso. Mirela tundi kokën duke i mbajtur dorën për një moment të shkurtër para se ai të largohej. Kur Ardiani doli nga dhoma, ajo u ul në shtrat dhe mori frym thellë. E dinte se betejë ishte larg përfundimit. Por për herë të parë ndjeu se nuk ishte vetëm. Të nesërmen në mëngjes u kthyen në Tiranë. Atmosfera në avion ishte e rëndë. Ardiani punonte në heshtje dhe Mirela bënte sikur lexonte një libër, por në të vërtetë ishte e humbur në mendime. Kur më në fund arritën në selinë e kompanisë, lajmi për incidentin në Vlorë tashmë ishte përhapur. Punonisit e shikonin Mirelën me një përzierje kureshtjeje, mosbesimi dhe madje edhe keqardhjeje. Rolandi e priste në recepcion me një shprehje të dikujt që sapo kishte fituar në lotari. Mirela, dua që të vish me mua. Departamenti i pajtueshmërisë duhet të bëjë disa pyetje. Do të vi edhe unë, tha Ardiani, duke e ndërprer para se Rolandi të mund të kundërshtonte. Të tre u ngjitën në një sallë mbledhjesh, ku dy persona të tjerë nga departamenti ligjor i prisnin. Rolandi filloi marrjen në pyetje, duke bërë pyetje se ku ishte Mirela në çdo moment të eventit, me kë bisedoi, çfarë bëri. Mirela u përgjigj gjithçkaje me qetësi, megjithse brenda saj dridhej. Pastaj Rolandi hodhi një foto mbi tavolinë. Ishte imazhi i zmadhuar i personit që hynte në dhomën e kontrollit teknik. Ai tregoi xhupin. Ky xhup është i yti? Është i ngjashëm, por nuk mund ta konfirmoj se është i imi. Shumë njerëz kanë xhupa të tillë. Por ti e pranon se ke një xhup identik? Po. Dhe ku ishte ky xhup natën e incidentit? Në dollapin e dhomës sime. Mund ta konfirmoj dikush këtë? Mirela hezitoi. Jo. Isha vetëm. Rolandi buzëqeshi. Atëherë nuk ka si të provohet se ti nuk e more xhupin, nuk shkove në dhomën teknike, nuk sabotove sistemin dhe nuk u ktheve në dhomë. Ardiani përplasi. Dorën në tavolinë duke i bërë të gjithë të hidheshin. Mjaft. Po bëni akuza pa prova. Kamerat e hotelit do të sqarojnë gjithçka. Deri atëherë, kjo mbledhje mbaroi. Rolandi hapi gojen për të protestuar, por Ardiani tashmë po ngrihej, duke e tërhequr Mirelën për krahu dhe duke dalë nga dhoma. Kur arritën në korridor, ai ndaloi dhe mori frym thellë. Më fal për këtë. Nuk ishte faji yt, tha Mirela me zë të dobët. Ishte, po. Unë të vura në këtë situatë. Duhej ta kisha kuptuar se diçka e tillë mund të ndodhte. Nuk kishe si ta dije. Ardiani e shikoi me një intensitet që e bëri zemrën e Mirelës të rrite më shpejt. Do të zbuloj se kush fshihet pas kësaj. Dhe do ta bëj atë person të paguaj. Në ditët në vijim, Ardiani e mbajti premtimin. Punsoi hetues privat, kërkoi që hoteli të lironte të gjitha regjistrimet e kamerave, ushtroi presion mbi organizatorët e eventit që të bashkëpunonin. Dhe më në fund, provat filluan të shfaqeshin. Kamerat e hotelit tregonin dikë që hynte në dhomën e Mirelës pas ditën para incidentit. Ky person vishte një uniform pastrueseje, por kur imazhi u zmadhua, u bë e qartë se nuk ishte një punonjëse e hotelit. Ishte Valbona. Imazhet të tjera tregonin Valbonën duke marrë xhupin nga dollapi i Mirelës, duke e veshur dhe duke dalë nga dhoma. Më vonë, kamerat e qendrës së konventave kapën të njëjtin person duke hyrë në dhomën teknike dhe duke sabotuar pajisjet. Më pas, Valbona u kthye në dhomën e Mirelës, e ktheu xhupin dhe u zhduk. Kur Ardiani i paraqiti këto prova në një mbledhje me departamentin ligjor, Rolandi u zbe. Dy personat nga pajtueshmëria i kërkuan falje formale Mirelës. Dhe Ardiani, me zë të ftohtë si akulli, njoftoi se Valbona do të paditej për sabotim, shpifje dhe cënim të pronës. Mirela ndjeu një lehtësim aq të madh sa gati u shemb aty për aty. Por u mbaj.
Kishte kaluar në përzjarr, ishte testuar në të gjitha mënyrat e mundshme dhe kishte mbijetuar. Më shumë se kaq, kishte provuar për veten dhe për të gjithë se ishte pikërisht ajo që thoshte se ishte. Zbulimi i së vërtetës rreth sabotimit shkaktoi një tërmet në korporatën Dervishi. Lajmi u përhap shpejt nëpër korridoret e kompanisë dhe këtë herë shikimet e drejtuara nga Mirela ishin të ndryshme. Nuk kishte më mosbesim, por diçka afër respektit dhe madje admirimi. Ajo ishte akuzuar padrejtësisht, sulmuar në të gjitha mënyrat e mundshme dhe megjithatë kishte qëndruar e fortë. Kjo thoshte diçka për karakterin e saj. Rolandi ishte një nga të parët që e kërkoi. Hyri në zyrën e saj me bishtin ndërshal, dukshëm i vënë në siklet dhe i kërkoi falje formale. Mirela e dëgjoi në heshtje dhe, kur ai mbaroi, thjesht tundi kokën. Nuk mbante mëri. E kuptonte se ai thjesht po bënte punën e tij, edhe pse në mënyrë tepër të zellshme. Gabova, tha Rolandi, me zë të ulët. E lash mosbesimin tim të më verbonte. Ju nuk e meritonit këtë. Nuk e meritoja, u pajtua Mirela. Por e kuptoj se po përpiqeshit të mbronit kompaninë. Vetëm shpresoj që herën tjetër të kërkoni të gjitha provat para se të akuzoni dikë. Rolandi tundi kokën dhe doli nga dhoma. Mirela ju kthye punës, por ndjente se diçka kishte ndryshuar brenda saj. Kishte kaluar një provë zjarri dhe kishte dalë e transformuar. Ishte më e fortë, më e sigurt, më e vetëdijshme për vlerën e saj. Ardiani, nga ana tjetër, ishte i vendosur të vinte drejtësinë në vend. E paditi Valbonën jo vetëm për krimet që kishte kryer, por edhe për të gjitha herët që ishte përpjekur të manipulonte dhe kontrollonte jetën e tij. Procesi ishte i gjatë dhe i dhimbshëm, duke nxjerrë në pa detaje të marrëdhënies së tyre që Ardiani preferonte t'i mbante të varrosura. Por ai vazhdoi përpara, sepse e dinte se ishte e nevojshme. Gjatë një prej seancave, Valbona më në fund rrëfeu gjithçka. Pranoi se kur nuk e kishte kaluar ndarjen e fejesës, se e shihte Mirelën si një kërcënim për mundësinë e rifitimit të Ardianit dhe se kishte orkestruar të gjithë planin e sabotimit me ndihmën e njerëzve që kishte punësuar. Pranoi se kishte sajuar artikullin shpifës në gazetë, se kishte përhapur thashetheme brenda kompanisë, se kishte hyrë në dhomën e Mirelës në hotel dhe kishte përdorur xhupin e saj për ta inkriminuar. Doja vetëm që të ktheheshe tek unë, tha Valbona, duke parë Ardianin me lot në sy. Të doja. Ende të dua. Por ti më harrove. Më ndërove me të. Ardiani e shikoi pa asnjë pikë keqardhjeje. Ti kur nuk më ke dashur, Valbona. Ti doje atë që unë përfaqësoja. Pushtetin, parat, statusin. Mirela kur nuk donte asgjë nga këto. Ajo donte vetëm të bënte punën e saj dhe të jetonte me dinitet. Dhe prandaj unë i besoj asaj dhe jo ty. Valbona u dënua me një gjop të rëndë dhe me shërbim komunitar. Gjithashtu ju ndalua t'i afrohej Ardianit ose Mirelës. Kur doli nga gjykata, ishte dukshëm e shkatëruar, por Mirela nuk ndjeu keqardhje. Ndjeu vetëm lehtësim që ai kapitull më në fund po mbyllej. Në muajt në vijim, jeta në korporatën Dervishi u kthye në normalitet. Mirela vazhdoi të punonte si asistente personale e Ardianit dhe reputacioni i saj brenda kompanisë u rrit. Njerëzit e respektonin. I besonin. Dhe ajo, nga ana e saj, vazhdonte të bënte punën e saj me të njëjtin përkushtim si gjithmonë. Por diçka më shumë po ndodhte mes saj dhe Ardianit. Diçka që asnjëri prej tyre nuk donte ta pranonte, por që po bëhej gjithnjë më e pamundur për t'u injoruar. Shikimet zgjasnin më shumë. Bisedat shtriheshin përtej të nevojshmes. Prekjet e rastësishme, një krah që prekte tjetrin duke kaluar një derë, një dorë që mbështetej në shpatull gjatë një bisede të vështirë, mbartnin një ngarkesë elektrike që ua bënte zemrën të dyve të rrite më shpejt. Ishte gjatë një fundjave, kur Ardiani e ftoi Mirelën ta shoqëronte në një vizitë në fondacionin Dervishi, që gjithçka ndryshoi. Ata po ecnin nëpër kopshtet e kompleksit spitalor, duke vëzhguar fëmijët që luanin në zonën e rekreacionit, kur Ardiani më në fund foli për Helenën. Ajo e adhuronte këtë vend, tha ai, duke ndaluar pranë një stoli druri në një pemë. Kalonim orë të tëra këtu, duke biseduar për projektet, se si mund të ndihmonim më shumë njerëz. Helena kishte një vizion kaq të qartë për atë që donte të bënte me jetën. Dhe kur ajo iku, mendova se e kisha humbur edhe unë atë vizion. Mirela u ul në stol pranë tij, duke pritur që ai të vazhdonte.
Por ti ma kujtove, vazhdoi Ardiani duke parë duart e tij. Ti ma kujtove se çfarë do të thotë të kesh dik pranë që beson në atë që bën, që të mbështet pa pritur asgjë. Në këmbim që të sfidon kur është e nevojshme. Helena thoshte se duhej të gjeja dik të tillë. Dhe unë e gjeta. Gjeta ty. Mirela ndjeu lotët t'i ngjiteshin në sy. Ardian. Ai e shikoi dhe kishte kaq shumë cenueshmëri në atë shikim sa Mirela ndjeu zemrën t'i shtrëngoi. Nuk e di nëse kjo është e drejtë. Nuk e di nëse është shumë herët apo nëse po tradhtoj kujtimin e Helenës. Por ajo që di është se ti ma ndryshove jetën, Mirela. Më bëre të besoj përsëri te njerëzit. Më bëre të ndjej përsëri. Dhe çfarë ndjen? Ardiani i kapi dorën duke gërshetuar gishtat. Ndjej se ti je personi më i ndershëm dhe më i guximshëm që kam njohur ndonjëherë. Ndjej se të besoj më shumë se sa i kam besuar kujtdo tjetër. Dhe ndjej se po bie në dashuri me ty. Mirela i la lotët të rridhnin lirshëm. Edhe unë po bie në dashuri me ty që nga dita e parë, kur hyra në atë zyrë dhe ti më shikoje sikur po përpiqeshe të deshifroje një enigmë. Por kisha frikë. Frikë se ishte vetëm mirënjohje, ose varësi, ose çdo gjë tjetër që nuk ishte reale. Është reale, tha Ardiani, duke afruar fytyrën e tij pranë saj. Të premtoj se është reale. Ata u puthën aty, në pemë, me diellin e pasdites që ndriçonte kopshtet dhe zhurmën e largët të fëmijëve që luanin. Ishte një puthje e butë, e ngarkuar me premtime dhe shpresa. Një puthje që vulosi diçka që ishte ndërtuar për gjatë muajve të sprovave, sfidave dhe tejkalimeve. Kur u ndan, Ardiani buzëqeshi. Ishte një buzëqeshje e vërtet, plot ngrohtësi, aq e ndryshme nga ajo buzëqeshje e ftohtë që Mirela kishte parë ditën e parë. Helena do të ishte e lumtur. Ajo gjithmonë donte që unë të gjeja dikë që do të më bënte të buzëqeshja përsëri. Atëherë mendoj se po bëj një punë të mirë, tha Mirela, duke buzëqeshur gjithashtu. Po bën një punë të shkëlqyer. Ata kaluan pjesën tjetër të pasdites duke biseduar, duke planifikuar, duke ëndërruar. Folën për të ardhmen e fondacionit, për projektet që donin të zhvillonin, se si mund të zgjeronin shtrirjen dhe të ndihmonin më shumë njerëz. Mirela ndau ide që i kishte ruajtur, sugjerime se si t'i bënin proceset më efikase, mënyra për të arritur komunitetet që ende nuk kishin akses në shërbime. Ardiani dëgjonte gjithçka me vëmendje, i impresionuar nga aftësia e saj për të parë zgjidhje aty ku ai shihte vetëm probleme. Ti duhet të marrësh një post koordinimi në fondacion, tha Ardiani, pa pritur. Jo vetëm si asistentja ime, por si dikush që merr vërtet vendime, që drejton projekte. Ti ke talent për këtë. Mirela mbeti pa fjalë. Po flet seriozisht. Plotësisht. Ti provove se ke integritet, guxim dhe vizion. Janë 3 gjërat më të rëndësishme për të drejtuar çdo gjë. Dhe unë të besoj ty për ta bërë këtë. Por unë nuk kam përvojë në menaxhimin e fondacioneve. Askush nuk ka kur fillon. Por ti mëson shpejt, je e përkushtuar dhe, mbi të gjitha, të intereson vërtet. Kjo vlen më shumë se çdo diplom. Mirela ndjeu një val emocionesh. Po i ofrohej një mundësi që kur nuk e kishte imagjinuar. Një shans jo vetëm për të punuar, por për të bërë një ndryshim real në jetën e njerëzve. Ishte më shumë se një punë. Ishte një qëllim. Pranoj, tha ajo, me zë të vendosur. Do të bëj më të mirën. E di që do ta bësh. Në muajt që pasuan, Mirela mori postin e ri me të njëjtin përkushtim që sillte në gjithçka që bënte. Filloi të koordinonte projekte në fondacion, duke vizituar spitale, duke biseduar me mjek, duke dëgjuar pacient, duke kuptuar nevojat. Zbatoi ndryshime që i bën proceset më të shpejta, krijoi programe mbështetëse për familjet e pacientëve, vendosi partneritete me universitete për të zgjeruar kërkimet. Ardiani e shoqëronte në gjithçka, jo si shef, por si partner. Ata punonin krah për krah, duke ndarë përgjegjësitë, duke marrë vendime së bashku, duke mbështetur njëri tjetrin në momentet e vështira. Dhe ndërsa puna rritej, marrëdhënia mes tyre gjithashtu thellohej. Nëna Tefta, e cila më në fund kishte akses në trajtim cilësor përmes vetë fondacionit që e bija ndihmonte të koordinonte, shihte gjithçka me një buzëqeshje në fytyrë. Gjithmonë e kam ditur se ishe e veçantë, bija ime, i thoshte ajo. Vetëm duhej që bota ta zbulonte gjithashtu.
Mirela e vizitonte të ëmën sa herë që mundej, duke marrë me vete edhe Ardianin. Ai dhe nëna Tefta zhvilluan një dashuri të ndërsjellë dhe ai adhuronte të dëgjonte historik që zonja tregonte për fëmijërinë e Mirelës. Zbulonte përmes këtyre historive se nga vinte ajo forcë, ai vendosmëri, ai integritet i palëkundur që e kishte bërë të binte në dashuri me të. Ishte një mbrëmje dhjetori, gati një vit pasi Mirela kishte gjetur atë portofol të lagur në trotuar, që Ardiani e çoi përsëri në kopshtin e fondacionit. Dritat e Krishtlindjeve zbukuronin pemët dhe ajri ishte i freskët dhe i parfumuar me aromën e luleve. Ai i kapi dorën dhe e çoi te i njëjti stol ku kishin biseduar për herë të parë për ndjenjat e tyre. E mban mend kur ma ktheve portofolin, pyeti Ardiani, duke ndaluar para saj. Sikur të ishte dje, u përgjigj Mirela duke buzëqeshur. The se e ktheve sepse nuk ishte i yti. Kaq thjesht. Dhe në atë moment e kuptova se kisha gjetur diçka të rrallë. Dik që bënte gjën e duhur thjesht sepse ishte gjëja e duhur, pa pritur shpërblim, pa llogaritur përfitime. Nuk e imagjinoja se ai vendim do të ma ndryshonte gjithë jetën. Ardiani buzëqeshi dhe u gjunjëzua. Mirela ndjeu zemrën t'i ndalonte. Ai nxori një kuti të vogël nga xhepi dhe e hapi, duke zbuluar një unas të thjesht por të bukur me një diamant diskret. Mirela Basha, ti hyre në jetën time në një mënyrë që kur nuk e prisja. Më mësove të besoj përsëri, të ndjej përsëri, të jetoj përsëri. Ti je partnerja ime, shoqja ime më e mirë, dashuria ime. Dhe unë dua ta kaloj pjesën tjetër të jetës sime pranë teje. A pranon të martohesh me mua? Lotët rridhnin në përfytyrën e Mirelës ndërsa ajo tundi kokën, e paf të fliste. Ardiani i vuri unazën në gisht dhe u ngrit duke e tërhequr në një përqafim të ngushtë. Ata qëndruan aty të përqafuar në dritat e Krishtlindjeve, duke e ditur se ky ishte vetëm fillimi i një udhëtimi të ri. Të dua, pëshpëriti Ardiani. Edhe unë të dua, u përgjigj Mirela. Dasma u bë 6 muaj më vonë në një ceremoni të thjeshtë por emocionuese në kopshtet e fondacionit. Nëna Tefta ishte në rreshtin e parë me një fustan të ri dhe lot gëzimi në sy. Sonila, e cila ishte bërë një mike e ngushtë e Mirelës me kalimin e kohës, ishte shoqëruesja e Nusës. Dhe madje edhe Rolandi ishte i pranishëm, pasi më në fund kishte pranuar se e kishte gjykuar gabim Mirelën dhe ishte bërë një nga mbështetësit më të mëdhenj të punës së saj në fondacion. Mirela vishte një fustan të bardhë të thjeshtë, pa egzagjerime, thjesht të bukur dhe elegant. Ardiani e priste në altar me atë buzëqeshje që ajo e donte, buzëqeshjen që thoshte gjithçka pa pasur nevojë për fjalë. Kur u takuan, ai i kapi duar dhe i pëshpëriti, je e mrekullueshme. Dhe ti je nervoz, bëri shaka ajo, duke ndjer duart e tij të dridheshin lehtë. Jam. Por është një nervozizëm i mirë. Celebranti filloi ceremoninë duke folur për dashurinë, angazhimin dhe partneritetin. Foli se si dashuria e vërtet ndërtohet përmes provave, zgjedhjeve të vështira, momenteve kur vendos të qëndrosh edhe kur do të ishte më e lehtë të ikje. Dhe Mirela e Ardiani e dinin më mirë se kushto se ato fjalë ishin të vërteta. Kur erdhi koha e betimeve, Ardiani ishte i pari. Mirela, kur hyre në jetën time, unë isha i humbur. Isha mbyllur ndaj botës, i bindur se të besoje dik ishte një rrezik që nuk mund ta merrja. Por ti më tregove se të jetosh pa besuar është një lloj si të mos jetosh. Ti më ktheve më shumë se një portofol atë ditë. Ti më ktheve shpresën. Dhe unë premtoj të kaloj pjesën tjetër të jetës sime duke të bërë të lumtur, duke të mbështetur dhe duke të dashur me gjithçka që kam. Mirela fshiu lotët dhe mori frym thellë para se të fliste. Ardian, unë hyra në jetën tënde rastësisht, por të qëndroja ishte zgjedhja më e mirë që kam bërë ndonjëherë. Ti më dhe më shumë se një punë. Më dhe një qëllim, një familje, një vend në botë. Më mësove se ja vlen të bësh gjën e duhur edhe kur është e vështirë. Dhe unë premtoj të jem pranë teje gjithmonë në momentet e mira dhe të këqija, duke të mbështetur, duke të sfiduar dhe duke të dashur me çdo pjesë të zemrës sime. Celebranti buzëqeshi. Atëherë, me fuqinë që më është dhënë, unë ju shpall burr e grua. Mund ta puthësh Nusën. Ardiani e tërhoqi Mirelën afër dhe e puthi, ndërsa të ftuarit duartrokitnin dhe festonin. Ishte një puthje plot premtime, shpresa, dashuri të vërtetë. Kur u ndan, ai i pëshpëriti në vesh, faleminderit që ma ktheve portofolin. Mirela qeshi, duke e përqafuar fort.
faleminderit që më besove. Festa u mbajt në sallën kryesore të fondacionit, e zbukuruar me lule dhe drita. Kishte ushqim, kërcim, fjalime emocionuese. Nëna Tefta ngriti një dolli për të bien, duke thënë se gjithmonë e kishte ditur se Mirela ishte e destinuar për gjëra të mëdha. Sonila tregoi histori qesharake nga ditët e para të Mirelës në kompani, kur ajo ishte qartësisht e humbur por refuzonte të kërkonte ndihmë. Dhe Ardiani, në fjalimin e tij, falenderoi të gjithë që ishin të pranishëm, por kryesisht falenderoi Mirelën që i kishte mësuar se dashuria ia vlen gjithmonë. Ndërsa kërcenin kërcimin e parë si burrë e grua, Mirela shikoi përreth dhe pa fytyra të buzëqeshura, njerëz që ishin bërë të rëndësishëm në jetën e saj. Pa të ëmën, me sytë që i shkëlqenin nga krenaria. Pa Sonilën, duke biseduar gjallërisht me Rolandin. Pa punonisit e fondacionit që e respektonin dhe admironin për punën që bënte. Dhe kuptoi se ky ishte kuptimi i vërtetë i pasurisë, jo të kesh para, por të kesh njerëz që të duan. Për çfarë po mendon? Pyeti Ardiani, duke e rrotulluar butësisht. Se si ndryshoi gjithçka. Një vit më parë isha e papunë, e dëshpëruar, pa ditur se si do t'i paguaja faturat. Dhe tani jam këtu, e martuar me ty, duke koordinuar projekte që shpëtojnë jetë. Duket si një ëndër. Është reale. Dhe ti e meriton çdo sekondë të saj. Mirela mbështeti kokën në shpatullën e tij dhe mbylli sytë, duke u lënë të rrëmbehej nga muzika. Mendoi për portofolin e lagur, për atë vendim që mori në një fraksion sekonde. Mendoi se sa lehtë mund të kishte mbajtur paratë dhe të kishte ndjekur një rrugë tjetër. Dhe falenderoi nga thellësia e zemrës që kishte zgjedhur ndershmërinë. Sepse ishte ajo zgjedhje, ai moment integriteti në mes të stuhisë që e kishte çuar deri aty. Deri te ajo dashuri, ajo jetë, ai qëllim. Vitet që pasuan ishin të rritjes, si personale ashtu edhe profesionale. Mirela dhe Ardiani punuan së bashku për të zgjeruar fondacionin Dervishi, duke hapur spitale të reja, duke financuar më shumë kërkime, duke arritur komunitete të largëta. Nëna Tefta jetoi mjaftueshëm për të parë të bien të bëhej një referencë në fushën e menaxhimit të shëndetësisë, duke u ftuar në leksione dhe konferenca. Kur ajo më në fund u largua, ishte në paqe, duke e ditur se kishte rritur një vajzë të jashtëzakonshme. Mirela e mbajti dhimbjen e humbjes, por mbajti edhe mësimet që ëma i kishte mësuar. Dhe ua transmetoi këto mësime dy fëmijëve që pati me Ardianin, një djalë të quajtur Pjetër dhe një vajzë të quajtur Helena, në nder të gruas së parë të Ardianit. Fëmijët u rritën duke dëgjuar historinë se si prindërit e tyre ishin njohur, se si një portofol i humbur ndryshoi gjithçka, se si të bësh gjën e duhur ia vlen gjithmonë. Dhe sa herë që Mirela kalonte pranë bulevardit dëshmorët e kombit, nuk mund të mos shikonte trotuarin dhe të kujtonte atë ditë me shi. Atë moment kur mbajti një portofol të lagur dhe vendosi ta kthente, thjesht sepse ishte gjëja e duhur për të bërë. Nuk e imagjinonte se ai vendim do t'ia ndryshonte gjithë jetën, se do ta çonte drejt një dashurie të vërtetë, një qëllimi më të madh, një lumturie që kurrë nuk kishte ëndërruar se ishte e mundur. Ardiani, nga ana tjetër, kurrë më nuk e bëri testin e portofolit. Mësoi se nuk kishte nevojë t'i testonte njerëzit për të ditur se kush ishin. Mjaftonte të vëzhgonte, të dëgjonte dhe të besonte në instinktin e tij. Dhe instinkti i tij, atë ditë kur Mirela hyri në zyrën e tij e qullur dhe e vendosur, i kishte thënë gjithçka që duhej të dinte. Së bashku, ata ndërtuan jo vetëm një familje, por një trashëgimi. Fondacioni Dervishi u bë një referencë kombëtare, duke shpëtuar mijëra jetë dhe duke u dhënë shpresë atyre që nuk e kishin. Dhe në zemër të fondacionit gjithmonë ishte Mirela, me ndershmërinë e saj të palëkundur, për kushtimin e saj të palodhur dhe aftësinë e saj për të bërë një ndryshim real në botë. Sepse në fund, historia e Mirelës dhe Ardianit nuk ishte për një portofol të humbur. Ishte për zgjedhjet. Për të bërë të drejtën kur do të ishte më e lehtë të bëje të gabuarën. Për të besuar kur të gjithë thonë të mos besosh. Për të dashuruar edhe pasi je lënduar. Dhe për të besuar se, ndonjëherë, gjërat më të mira në jetë fillojnë me një akt të thjesht ndershmërie në një trotuar të lagur. Të dashur dëgjues, shpresojmë që historia e Mirelës dhe Ardianit t'ju ketë prekur zemrën. Nëse jeni emocionuar, klikoni butonin e pëlqimit, abonohuni në kanal dhe na tregoni në komente se çfarë ju preku më shumë. Çdo ditë, ne sjellim histori intensive si kjo, që zbulojnë anën më të thellë të shpirtit njerëzor. Ju presim në episodin e ardhshëm.